Muhamedi është një nga ato figura historike që është pothuajse e pamundur të trajtohet vetëm si një figurë fetare. Për rreth 1.400 vjet, ai ka qenë njëkohësisht profet, themeluesi një feje, udhëheqës politik, komandant ushtarak dhe model moral për qindra miliona njerëz. Për muslimanët, ai është i dërguari i fundit i Zotit. Për një historian laik, ai është një figurë historike që duhet të studiohet në kontekstin e Arabisë dhe të lindjes së afërt të shekullit V. Në këtë kuptim, Muhamedi mund të krahasohet me figura të tjera të mëdha fetare si Jezusi, Siddhartha Gautama apo Zoroastri. Të gjithë shfaqen në periudha të ndryshme të historisë si mësues që ofrojnë një mënyrë të re për të kuptuar botën, moralin dhe marrëdhënien e njeriut me hyjnoren. Por ekziston një ndryshim shumë i rëndësishëm. Muhamedi nuk mbeti vetëm një mësues fetar. Gjatë jetës së tij, ai u bë gjithashtu udhëheqësi i një komuniteti politik dhe ushtarak. Kjo e bën figurën e tij veçanërisht të rëndësishme jo vetëm për historinë e feve, por edhe për historinë politike. Arabia para Muhamedit. Për të kuptuar Muhamedin, duhet të kuptojmë fillimisht botën në të cilën ai u shfaq. Arabia e shekullit V nuk ishte një shtet i bashkuar. Gadishulli ishte i ndarë në një numër të madh fisesh dhe grupesh lokale, me struktura politike dhe shoqërore të ndryshme. Në shumë zona mbizotëronin marrëdhëniet fisnore, ndërsa Mekka ishte një qendër e rëndësishme tregtare dhe fetare. Shoqëria arabe nuk ishte thjesht një botë pagane e izoluar nga pjesa tjetër e lindjes së afërt. Judaizmi dhe forma të ndryshme të krishterimit ishin të pranishme në gadishullin arabik dhe në rajonet përreth. Ekzistonin gjithashtu grupe që besonin në një Zot të vetëm dhe që nuk identifikoheshin plotësisht me traditat kryesore hebraike apo të krishtera. Kjo është e rëndësishme sepse Islami nuk u shfaq në një vakum intelektual. Mesazhi i Muhamedit përfshinte shumë elemente që kishin ekzistuar më parë në traditat abrahamike. Adami, Noeu, Abrahami, Mojsiu, Davidi, Solomoni, Jezusi dhe figura të tjera shfaqen në Kur'an. Muhamedi e paraqiti veten jo si themeluesin e një historie krejtësisht të shkëputur nga judaizmi dhe krishterimi, por si profetin që rikthente dhe korrigjonte mesazhin origjinal monoteist të profetëve të mëparshëm. Kjo nuk do të thotë automatikisht se Muhamedi kopjoi judaizmin ose krishterimin. Marrëdhënia midis traditave është shumë më komplekse, por është arsyeshme të thuhet se Islami u zhvillua brenda një bote ku idet hebraike, të krishtera dhe të tjera fetare ishin tashmë të pranishme. Shpallja dhe lindja e Islamit. Sipas traditës islame, rreth moshës 40 vjeçare Muhamedi filloi të merrte shpallje hyjnore përmes engjëllit Xhibril. Këto shpallje vazhduan për rreth 22-23 vjet dhe më vonë u mblodhën në Kur'an. Mesazhi fillestar ishte kryesisht një thirrje për monoteizëm, pendim, drejtësi dhe përgjegjësi morale. Muhamedi predikonte se ekzistonte vetëm një Zot, Allahu, dhe se njerëzit do të gjykoheshin për veprimet e tyre. Por mesazhi nuk ishte vetëm metafizik. Ai përmbante gjithashtu udhëzime mbi martesën, trashëgimin, pasurinë, tregtinë, luftën, dëshkimet, marrëdhëniet midis grupeve dhe organizimin e komunitetit. Dhe këtu fillon një nga ndryshimet më të rëndësishme midis Muhamedit dhe disa figurave të tjera fetare. Jezusi, për shembull, nuk krijoi gjatë jetës së tij një shtet të pavarur të drejtuar prej tij. Platoni, nga ana tjetër, shkroi gjerësisht mbi mënyrën se si duhej të organizohej shteti, por nuk pati mundësinë të ndërtonte një shtet sipas ideve të tij. Muhamedi, në një farë mënyre, i bashkoi të dyja këto role. Ai ishte mësues fetar, por gjithashtu u bë udhëheqës i një komuniteti politik. Nga Mekka në Medinë. Predikimi i Muhamedit në Mekë hasi kundërshtim. Pas viteve të presionit dhe konfliktit me kundërshtarët e tij, Muhamedi dhe ndjekësit e tij u larguan nga Mekka dhe shkuan në Yathrib, qyteti që më vonë u bë Medina. Kjo ngjarje, hijreti, ndodhi në vitin 622 dhe është një nga momentet më të rëndësishme në historinë islame. Aq e rëndësishme ishte sa që më vonë u përdor si pika e fillimit të kalendarit hijri. Në Medinë, Muhamedi nuk ishte më vetëm predikues. Ai u bë udhëheqës i një komuniteti të organizuar politikisht. Kjo ndryshoi edhe natyrën e misionit të tij. Tani duhej të merreshin vendime mbi ligjin, ekonominë, marrëdhëniet midis fiseve, konfliktet e armatosura dhe marrëdhëniet me komunitetet e tjera. Kjo është arsyeja pse Muhamedi është kaq interesant nga këndvështrimi politik.
Ai nuk dha vetëm një teori se si duhej të sillej njeriu. Ai filloi të ndërtonte një komunitet ku këto rregulla duhej të zbatoheshin në praktikë. Muhamedi si udhëheqës politik dhe ushtarak. Në vitet që pasuan hijretin, komuniteti musliman u përfshi në një seri konfliktesh me Mekën dhe me grupe të tjera arabe. Betejë e Bedrit, Uhudit dhe Hendekut janë ndër episodet më të njohura të kësaj periudhe. Konfliktet nuk ishin thjesht luftëra fetare në kuptimin modern të fjalës. Ato ishin të lidhura me politikën, aleancat fisnore, sigurinë, ekonominë dhe kontrollin territorial. Në vitin 630, Muhamedi hyri në Mekë me një forcë të madhe dhe qyteti ju dorëzua atij. Kjo ishte pika kulmore e procesit të bashkimit politik të Arabisë perëndimore në udhëheqjen e tij. Megjithatë, duhet bërë një dallim i rëndësishëm. Muhamedi nuk themeloi një perandori në kuptimin e perandorive të mëdha që do të shfaqeshin më vonë. Zgjerimi i jashtëzakonshëm territorial i shtetit islamik ndodhi kryesisht pas vdekjes së tij, nën kalifatin Rashidun dhe më pas nën Umajadët. Kjo është një pikë që shpesh humbet në diskutimet popullore. Muhamedi krijoi bazën politike, fetare dhe ushtarake të një komuniteti të bashkuar, por pushtimet që do ta shndërronin këtë komunitet në një perandori nga Atlantiku deri në Azinë Qendrore dhe më tej ishin kryesisht vepër e pasardhësve të tij. Vdekja e Muhamedit dhe zgjerimi i Islamit. Muhamedi vdiq në vitin 632. Pas vdekjes së tij, Arabia kaloi një periudhë të trazuar të njohur si luftërat e Ridës. Disa fise u shkëputën nga autoriteti i Medinës, ndërsa udhëheqës të tjerë fetar pretenduan rolin e tyre. Kalifati Rashidun arriti të rivendoste kontrollin mbi gadishullin arabik dhe më pas filloi zgjerimi i madh jashtë Arabisë. Në dekadat që pasuan, ushtrit arabe pushtuan territore të mëdha të perandorisë bizantine dhe asaj sasanide. Siria, Palestina, Egjipti, Mesopotamia dhe Persia ran gradualisht nën kontrollin e shteteve muslimane. Më vonë, nën Umajadët, zgjerimi arriti nga gadishulli iberik në perëndim deri në Azinë Qendrore në lindje. Prandaj është më saktë të thuhet se Muhamedi krijoi një lëvizje që u shndërrua në një perandori, sesa të thuhet se ai personalisht ndërtoi një perandori që shtrihej nga India deri në Portugali. Në këtë proces, pushtuesit musliman nuk krijuan gjithçka nga zero. Ata trashëguan dhe përshtatën shumë prej strukturave administrative romake, bizantine dhe persiane. Kjo ishte një nga arsyet që shtetet e reja muslimane mundën të qeverisnin territore kaq të mëdha. A ishte Muhamedi një filozof mbret? Ekziston një krahasim interesant midis Muhamedit dhe Platonit. Platoni imagjinonte një shtet të drejtuar nga filozofë të mençur dhe përpiqej të lidhte moralin, dijen dhe qeverisjen. Muhamedi, ndryshe nga Platoni, nuk mbeti vetëm në nivelin e teorisë. Ai u bë vetë udhëheqësi i një komuniteti dhe zbatoi rregulla fetare, juridike dhe politike. Në këtë kuptim, mund të përdoret metaforikisht termi filozof mbret. Edhe pse teknikisht Muhamedi nuk ishte filozof në kuptimin klasik grek, dhe as nuk ishte mbret në kuptimin tradicional. Ai ishte diçka më komplekse. Profet sipas besimit islam, udhëheqës politik, gjykatës, komandant ushtarak dhe themeluesi një rendi të ri shoqëror. Kjo e bën figurën e tij jashtëzakonisht të rëndësishme. Idetë e tij nuk mbetën thjesht në libra. Ato u shndërruan në institucione dhe në një sistem që vazhdoi të zhvillohej pas vdekjes së tij. Sa historik është Muhamedi? Këtu fillon pjesa më interesante për historianin modern. Pyetja a ka ekzistuar vërtet Muhamedi është relativisht e lehtë për t'u përgjigjur. Ekzistenca e tij historike pranohet me një konsensus shumë të gjerë akademik. Kjo nuk do të thotë se çdo episod që gjendet në traditën islame është historikisht i sigurt. Burimet për jetën e Muhamedit nuk janë një ditar bashkohor i shkruar nga dikush që e ndoqi çdo ditë. Shumë prej burimeve të plota islame janë të mëvonshme. Biografia klasike e njohur si Isra lidhet me Ibn Ishaqun, i cili jetoi në shekullin V, ndërsa versioni i saj më i njohur është ruajtur përmes redaktimit të Ibn Hishamit në shekullin E. Kjo krijon një problem të ngjashëm me atë që historianët hasin edhe në studimin e figurave të tjera të lashtësisë. Sa më larg të jemi nga ngjarja, aq më shumë duhet të jemi të kujdesshëm me detajet. Por kjo nuk do të thotë se gjithçka është sajuar. Përkundrazi, ekzistojnë burime të ndryshme të hershme që e konfirmojnë ekzistencën e Muhamedit dhe të lëvizjes së tij.
Studiuesi Sean Anthony dhe Stephen Schumacher kanë studiuar burimet e hershme jo muslimane, epigrafike dhe numizmatike që lidhen me Muhamedin dhe me komunitetin e parë musliman. Një nga dëshmitë interesante vjen nga monedat e fundit të shekullit V, ku shfaqet formula arabe Muhammad Rasul al. Muhamedi është i dërguari i Zotit. Kjo dëshmi është veçanërisht e rëndësishme sepse vjen nga materiale të datueshme dhe jo thjesht nga tradita letrare e transmetuar shumë më vonë. Ekzistojnë gjithashtu mbishkrimet e hershme arabe që përdorin formula dhe ide të afërta me ato të Kuranit, si dhe dokumente jo muslimane të shekullit V që duket se i referohen një profeti arab ose një figure të lidhur me lëvizjen e arabëve. Një shembull i diskutuar shpesh është Teaching of Jacob Thenelu Baptized, i cili zakonisht datohet në shekullin V dhe përmban një referencë ndaj një profeti që është shfaqur me saracenët. Interpretimi i saktë i tekstit është i debatueshëm, por ai është një nga dokumentet që përdoren në diskutimet mbi dëshmitë më të hershme për lëvizjen që lidhet me Muhamedin. Kjo do të thotë se ekzistenca e Muhamedit nuk varet vetëm nga burimet muslimane të shkruara disa breza më vonë. Po Kurani. Kurani është një rast tjetër. Ndryshe nga biografitë e mëvonshme, teksti kuranor është shumë më afër periudhës së origjinës së Islamit. Ekzistojnë dorëshkrime dhe fragmentet e hershme kuranore, ndërsa dëshmitë epigrafike të shekullit V tregojnë se formula dhe pasazhe me karakter kuranor ishin tashmë në qarkullim. Por kjo nuk do të thotë se historianët mund të provojnë ose hedhin poshtë përmbajtjen hyjnore të Kuranit. Historia mund të studiojë kur dhe si u shfaq teksti, si u transmetua dhe si u përdor. Ajo nuk mund të përcaktojë në mënyrë empirike nëse fjalët erdhën nga Zoti. Kjo është pikërisht pika ku historia dhe besimi ndahen. Një musliman mund të thotë se Muhamedi mori shpallje nga Zoti. Një agnostik mund të thotë se kjo është e mundur, por nuk mund të provohet. Një skeptik mund të besojë se Muhamedi ishte autori njerëzor i mesazhit. Historiani, si historian, duhet të jetë i kujdesshëm të mos pretendojë se metoda historike mund të zgjidhë një pyetje metafizike. Marrëdhënia me judaizmin dhe krishterimin. Një nga çështjet më interesante është marrëdhënia midis islamit të hershëm dhe traditave hebraike e të krishtera. Kurani përmban shumë histori dhe figura që ekzistojnë edhe në Bibël. Abrahami zë një vend veçanërisht të rëndësishëm, ndërsa Mojsiu përmendet vazhdimisht. Jezusi është gjithashtu një figurë shumë e rëndësishme në Kuran, por jo si biri i Zotit apo si pjesë e Trinisë. Në Islam, Jezusi është një profet i madh, ndërsa Muhamedi është profeti i fundit. Kjo tregon se Islami u zhvillua në një mjedis ku judaizmi dhe krishterimi ishin tashmë pjesë e botës intelektuale dhe fetare të lindjes së afërt. Por është tepër e thjeshtë të thuhet se Muhamedi thjesht mori idetë e tij prej tyre. Islami i transformon këto tradita dhe i vendos në një sistem të ri teologjik. Pikërisht kjo është një nga arsyet pse Islami mund të shihet si vazhdimsi e traditës abrahamike dhe njëkohësisht si një sistem i ri fetar. Muhamedi dhe morali. Këtu situata bëhet shumë më e ndërlikuar. Për muslimanët tradicional, Muhamedi është modeli moral që duhet ndjekur. Për kritikët e tij, disa prej veprimeve të tij janë seriozisht problematike sipas standardeve moderne. Një nga çështjet më të diskutuara është marrëdhënia e tij me gratë. Rasti i Sada bint Zama, për shembull, tregohet në traditën islame si një rast ku ajo pranoi t'ia jepte natën e saj Aishës, në mënyrë që të mos divorcohej. Kjo histori është përdorur nga kritikët për të vënë në pikpyetje sa e barabartë ishte marrëdhënia e Muhamedit me gratë e tij. Një rast tjetër është Safia bint Huyai. Ajo ishte pjesë e komunitetit hebraik të Banu Nadir dhe më vonë u bë pjesë e familjes së Muhamedit pas konfliktit me hebrejt e Kajbarit. Traditat islame e përshkruajnë lirimin e saj nga statusi i sklaves dhe martesën e saj me Muhamedin. Kritikët e shohin këtë episod në mënyrë shumë më negative, veçanërisht duke pasur parasysh kontekstin e luftës dhe skllavërisë. Pastaj është rasti i Zainab bint Jash. Zainabi ishte më parë martuar me Zaid ibn Haritha, të cilin Muhamedi e kishte adoptuar. Kur kjo martesë përfundoi, Muhamedi u martua me Zainabin. Më pas, Kurani trajton në mënyrë të drejtpërdrejtë çështjen e adoptimit dhe martesës me ish-gruan e djalit të adoptuar. Kjo është një nga historitë që ka shkaktuar shumë debate, sepse nga këndvështrimi modern mund të duket sikur një rregull fetar u përdor për të justifikuar një vendim personal. Megjithatë, një analizë serioze historike duhet të bëjë dallimin midis asaj që burimet thonë,
interpretimit tradicional musliman dhe interpretimit modern kritik. Nuk mjafton të thuhet thjesht, kjo provon se ai po shtirej si profet. Kjo është një përfundim filozofik ose psikologjik, jo një fakt që historia mund ta provojë. Një nga gabimet më të zakonshme në diskutimet mbi Muhamedin është krahasimi i drejtpërdrejtë i shoqërisë së shekullit V me standardet morale të shekullit E. Kjo nuk do të thotë se duhet të justifikojmë çdo veprim të tij, sepse ishte normale për kohën. Por duhet të kuptojmë se martesa, skllavëria, lufta, pushteti politik dhe marrëdhëniet fisnore funksiononin ndryshe në atë shoqëri. Nga ana tjetër, fakti që një praktik ishte e zakonshme në shekullin V nuk do të thotë se një njeri modern duhet ta konsiderojë automatikisht moralisht të pranueshme. Këto janë dy pyetje të ndryshme. A ishte sjellja e Muhamedit e zakonshme për kohën e tij? Dhe a është ajo sjellje moralisht e pranueshme sipas standardeve të sotme? Një historian duhet të jetë në gjendje të përgjigjet të dyja pyetjeve pa i ngatëruar ato. Muhamedi dhe ligji. Një tjetër karakteristikë që e dallon Islamin nga disa tradita të tjera fetare, është se mesazhi kuranor dhe tradita e Muhamedit u bën baza për një sistem juridik. Kurani nuk është vetëm tekst metafizik. Ai përmban rregulla mbi trashëgimin, martesën, divorcin, borxhet, kontratat, luftën dhe çështje të tjera shoqërore. Më vonë, këto materiale u zhvilluan së bashku me hadithet, interpretimin juridik dhe shkollat e ndryshme të jurisprudencës islame. Kjo do të thotë se Islami historik nuk u zhvillua vetëm si një fe individuale. Ai u bë gjithashtu një mënyrë për të organizuar shoqërinë. Kjo është edhe arsyeja pse diskutimet moderne mbi Islamin shpesh janë shumë më politike se sa diskutimet mbi figura si Buda. Një person mund të praktikojë budizmin si filozofi personale, pa pretenduar se duhet të krijojë një shtet budist. Në traditën islame, megjithatë, ekzistojnë shumë më tepër materiale që lidhen drejtpërdrejt me qeverisjen dhe ligjin. Sigurisht, kjo nuk do të thotë se ekziston vetëm një mënyrë islame për të organizuar një shtet. Historia e botës muslimane ka prodhuar shumë sisteme politike dhe interpretime të ndryshme të ligjit islam. Islami dhe të drejtat moderne të njeriut. Pikërisht këtu lind përplasja më e madhe midis disa interpretimeve tradicionale të islamit dhe konceptit modern liberal të drejtave të njeriut. Disa rregulla klasike të jurisprudencës islame, nëse zbatohen drejtpërdrejt si ligj shtetëror në një shtet modern, mund të bien ndesh me parime të tilla si barazia gjinore, liria e fesë, liria e shprehjes dhe të drejtat e pakicave. Por duhet bërë një dallim midis islamit si fe, interpretimit klasik juridik dhe mënyrës se si muslimanët modern e interpretojnë islamin. Miliarda njerëz nuk e praktikojnë islamin në të njëjtën mënyrë. Ka musliman që e shohin fen kryesisht si marrëdhënie personale me Zotin. Ka të tjerë që mbështesin zbatimin e një pjese të ligjit tradicional, dhe ka të tjerë që kërkojnë një pajtim të plot midis islamit dhe demokracisë liberale. Prandaj, nuk është saktë të flitet për islamin, sikur të ishte një sistem i vetëm politik që çdo musliman duhet ta pranojë. A ishte Muhamedi thjesht një profet? Në një farë kuptimi, po. Në një kuptim tjetër, jo. Ai ishte profet sipas besimit islam, por roli i tij historik ishte shumë më i gjerë. Ai ishte gjithashtu udhëheqës i një komuniteti, ligjvënës, diplomat, gjykatës dhe komandant. Kjo e bën atë më të krahasueshëm me një figurë si një profet ligjvënës, sesa me një filozof që thjesht shkruan ose predikon. Dhe pikërisht këtu mund të kuptohet edhe krahasimi me Platonin. Platoni imagjinoi se si duhej të funksiononte një shtet ideal. Muhamedi ndërtoi një komunitet real dhe e drejtoi atë. Por ka një ndryshim të madh. Platoni argumentonte filozofikisht. Muhamedi fliste në emër të shpalljes hyjnore. Për një besimtar, kjo e bën autoritetin e tij shumë më të madh se atë të një filozofi. Pse Islami mbijetoi? Një nga aspektet më mbretëlënëse të historisë së Islamit është koherenca e sistemit të tij dhe aftësia e tij për të përshtatur me shoqëri të ndryshme. Islami nuk mbeti një lëvizje e vogël arabe. Brenda pak shekujsh ai u përhap në Afrikën Veriore, lindjen e afërt, Persi, Azinë Qendrore, Gadishullin Iberik dhe më vonë në pjesë të mëdha të Afrikës dhe Azisë. Ai gjithashtu krijoi një qytetërim të madh intelektual. Gjatë asaj që shpesh quhet epoka e artë islame, studiues musliman, të krishterë dhe hebrejnë që jetonin brenda botës islame kontribuan në matematikë, astronomi, mjekësi, filozofi dhe shkenca të tjera.
por është e gabuar të paraqitet historia sikur Evropa ishte thjesht e prapambetur, ndërsa bota muslimane ishte gjithmonë përpara. Të dyja shoqëritë ndryshuan shumë gjatë shekujve dhe marrëdhëniet midis tyre ishin të ndërlikuara. Edhe qytetërimi islam kaloi periudha të ndryshme politike dhe intelektuale, ndërsa Evropa mesjetare nuk ishte një hapësirë statike që priti deri në rilindje për të filluar të zhvillohej. Rilindja, e cila u shfaq kryesisht në Itali nga fundi i mesjetës dhe u përhap më pas në Evropë, nuk ishte një shpërthim i papritur pas 1000 vjeçari errësire. Ajo ishte rezultati një historie shumë më komplekse, ku ndikuan trashëgimia greko-romake, Bizanti, bota islame, tregtia, universitetet evropiane dhe zhvillimet të tjera. Trashëgimia e Muhamedit. Nëse shohim Muhamedin vetëm si një figurë fetare, humbasim një pjesë të madhe të rëndësisë së tij historike. Ai bashkoi një pjesë të madhe të fisëve arabe rreth një identiteti të ri fetar dhe politik. Ai krijoi një komunitet që nuk përcaktohej më vetëm nga fisi, por nga besimi. Pas vdekjes së tij, ky komunitet u shndërrua në një nga fuqitë më të mëdha politike të botës. Brenda pak brezash, një lëvizje që kishte filluar në qytetet e Arabisë u shndërrua në një qytetërim të gjerë që përfshinte popull arab, pers, berber, egjiptian, turq, afrikan, aziatik dhe shumë të tjerë. Kjo është një arritje historike jashtëzakonisht e madhe, pavarësisht nëse dikush beson apo jo se Muhamedi ishte profet. A ishte ai vërtet i dërguari i Zotit? Kjo është pyetja ku historia nuk mund të japë një përgjigje përfundimtare. Nëse dikush është musliman, përgjigja është po. Muhamedi ishte i dërguari i Zotit dhe profeti i fundit. Nëse dikush është ateist, përgjigja do të jetë jo. Një agnostik mund të thotë se nuk ka prova empirike që ta konfirmojnë shpalljen, por as nuk mund të përjashtojë metafizikisht mundësinë e saj. Nga këndvështrimi historik, ajo që mund të themi është se Muhamedi ekzistonte, se ai drejtoi një lëvizje fetare dhe politike në Arabinë e shekullit V, se pasuesit e tij besuan se ai ishte profet dhe se kjo lëvizje u shndërrua në një nga fetë më të mëdha në historinë njerëzore. Pjesa tjetër është çështje besimi dhe filozofie. Një nga njerëzit më me ndikim në histori. Në fund, pavarësisht se çfarë mendojmë për Muhamedin si njeri ose për të vërtetën e pretendimeve të tij fetare, është jashtëzakonisht e vështirë të mohohet rëndësia e tij historike. Ai nuk ishte thjesht një filozof që shkroi disa ide. Nuk ishte thjesht një predikues që krijoi një grup ndjekësish. Ai krijoi një lëvizje fetare që u bë një komunitet politik. Një komunitet që më pas u shndërrua në perandori dhe në fund në një qytetërim që ndryshoi përgjithmonë historinë e lindjes së mesme, Afrikës së Veriut, Evropës dhe Azisë. Pikërisht për këtë arsye, gjykimi për Muhamedin është kaq i vështirë. Dikush mund ta konsiderojë atë një profet të vërtetë të Zotit. Dikush tjetër mund ta shohë si një reformator fetar dhe politik jashtëzakonisht të aftë. Një tjetër mund ta konsiderojë një udhëheqës që përdori fen për të krijuar pushtet. Dhe dikush mund të jetë agnostik dhe të mos jetë në gjendje të vendosë mes këtyre interpretimeve. Nëse do të ishte një njeri në shekullin V që do të përpiqej të parashikonte të ardhmen e një predikuesi nga Arabia, do të ishte jashtëzakonisht e vështirë të imagjinonte se lëvizja e tij do të mbijetonte për 1.400 vjet. Do të ndiqej sot nga rreth 1/4 e njerëzimit dhe do të bëhej një nga shtyllat kryesore të historisë botërore. Dhe pikërisht këtu qëndron paradoksi i Muhamedit. Mund të kundërshtosh teologjinë e tij, mund të kritikosh disa prej veprimeve të tij, mund të kundërshtosh mënyrën se si disa prej mësimeve të tij janë interpretuar dhe zbatuar gjatë historisë, por është pothuajse e pamundur të mohosh madhësinë e ndikimit të tij.